بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين واشدوهم دزن ما لجرات الأراضس ذا يكتوة مرم برأمن الله جل وعلا الملك apo El Malik, apo El Melik, të gjitha këto forma kanë ardhur do të thotë në Kur'an. Dhe përmendëm disa prej kuptimeve që dietarët islam do të thotë kanë folur lidhë me këtë emër. Dhe normalisht obligime që i kemi ne për bollë këtij emri. Pavarësisht ndikuan tek ne apo ndikuan, ato i kanë obligim që kaluan. Po ajo nuk nuk është çështje domon e kohës, çështje e bindjes, është çështje domosdoshme. Gjithë pika që ne i cekëm. Përnda e kështë të bënë me pjesën e parë. Pjesën e dytë ka të bëjmë aspekt në edukativ. Raport me neve në lidi me këtë amër. Do të atë si ndikon këtë amër që të në edukon neve. Në përmërson neve, në regullon neve. Sikur që është do të atë uh, qështja në lidi me gjithë amër nga amërët e Allahu të barë e këtë alë. E kam cikë dhe ruar edhe në desë e kaluar. Se nga njerët dhe pika përsëritën. Normalisht se kanë bëjmë me njëti në zatë ta mam puna çdo me kon i ndaf bi tjetër. Apo mos e pas ndikim. Këto të gjitha tash e kanë një rol unifikues. Do kanë rol do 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 thonë shka për derdh. Apo menion, kjo të ndikon me një an, kjo me një jo ja. jo. Kanë rol me të unifikuar me të bashkuar ti në çelim caktum. Dhe e dyta që e kuptojmë pse kjo është se shikoj do të thotë ë sa është proces i i jo i lehtë edhe i gjatë të kompletuar në kornizat e të gjithë Rabi Allah të zogjel apsot. Do kjo punë që sa të bëhet. Shikojna këtë të ëmë të Allahut që po i marrim, janë për me të bërë apo mirë të Allahut të xhelalu. Ka se ka pas njerëz që si kanë ditë detale, po janë bërë apo mirë të Allahut xhel xhelalu, me bagati nga Allahu te bare kotal. Mirë po, na po duam mi marr gjithë ato sebeve të mundshme. E nga ato sebeve më kryesore dhe më elementore është ta njëjmë Allahun Çe kjo ju e ndikon ta adhurojmë Allahun xhallahu ala si duhet. Adhurojmë me plot kuptimin e fjalës, që na bën rob të den të Allahut xhallahu ala. Na bën abd salih. Kjo është projekti i unitetit. Ti je rob të mirë të Allahut azh. Çe Allahu te barekota na shpërblen për këtë robëni të mirë ditën e gjykimit. Kjo është qëllimi i un kryesor. Dhe krejt ka i kontribon kësaj dhe na ndihmon këtë drejtim ne nuk duhet të hezitojmë, as të pritojmë që të shpejtojmë ka ajo. Të shpenzojmë kohën tonë, pasurinë tonë, keq ka kemi që të marrim atë që na duhet në këtë në këtë drejtë. Çdo amri Allahu ta zgjall, nëse njëri e njeh Allahun xhalla wala, përmes atij amri, padyshim se do ka mundësi zemra e jetë e ngurtë. Të zemra e do të e në gjendje që mos të përgjigjet me asgjë për përballë atij amri po ndoshta dikush më shumë dikush më pak, po në besoj që çdo njeri që ka besuar në Allahun te bare ala, në mënyrë të, të natyrshme, madje të domosdoshme, do të përgjigjet me kërkesë të këtij amri. Apo do të lejon zemra këtij besimtari që ky amër të bën për mësimet e duhura në zemrën e tij. E kurimi te amri Allahu te Malik, që folëm deri më herët. Atëherë edhe ky, sikur se amri Rahman, Rabb, Allah, do të thotë edhe ky nga aspekti i kuptimit e tij e ka ndikimin e vet edukativ, ndikimin e vet në besimin ton, ndikimin e vet në lidhjen ton me Allahun xhela xhela luhu. Pra ne tash do të marrim disa prej pikave që përbëjnë këtë ndikim. Që me këtë plotësohet, për shembull, ajo që është thënë më herët dhe ajo që do të thuhet pastaj më tutje. Ndikimi i parë që pritet nga kuptimi i emrit Allahu xhallahu ala është Malik është të na shtohet edhe më tepër bindja. Ne ku nuk po them deturia, apo po them bindja se Allahu te baraka o tallah është i vetmi që merton të adhurohet. Me plot kuptimin e fjalës. Dhe Allahu te baraka o tallah në disa vende në Kur'an për mes kuptimit edhe të këti emni, ka rënuar hyni që ka në adhru të tjërët. Këtë duke të thash, e thjesht, i përmet vërtet ka nevojë që të kalitet edhe më tepër në zemrën tonë. Edhe të llohet, edhe të njohet edhe më tepër në zemrën tonë. Do po them, adhurimi vetëm ajo që ka të bëjë me aspektin e eh, kryes të sa obligimeve, po me plot kuptimin fjalës adhurim. Që ne kupton të gjitha fjalët, veprat që Allah është me te. Tipojmë, fjallë, i kënaqur me të. Ti bëjmë dhe të largohemi nga çdo fjalë. S'po them fjali, nga çdo fjalë dhe nga çdo vepër që Allah xhallahu ala e uran dhe nuk është i kënaqur me të. Kjo është proces i madh, projekt i madh njëtë në jetën e besimtarit. Andaj, nëse njëjë Allah që Leona është El Malik, me ato 6 apo 7 pika që i cika që obligo me ti besim Allahot përmes mes atyre pika dhe pa dushim se do të nështot bindje se ajo është i vetë që mërë të t'a adrot dhe do të nështot dëshurien dhe i ti kësi para mënda do të tërë pushtet e mdojnë ti dhe asë një thërmi me shekuj, për kur e ka kryu këtë botë, dhe kur kër e shkatron, kër kujtë zullumë si banë. Njerës, subhala, njerë i bëha kja, pa kanë këtë dunje, edhe nuk ka pa zullumë, pa fakti që mundot me koni drejtë, a nuk ka mundë si me konë gjithmonë, e dojnë halkë, o mundu. Parna Allah Gjellë, nuk mundot me koni drejtë, po është i drejtë. As kujtë, subhala Allah, as një milingone, as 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 një qenje ma dvoglin, këtë botë, asë një pabesimtari, me gjithë krimi që e ka bërë, me gjithë mëkatën që e bërë, me gjithë mohimin dhe Allah Gjellewala, Allah Zullum nuk i bërë bon nëftët. A, a nuk provokon këtë dashnimat ma ndaj ti? Pa të se po u Allah. Siguri, adhurim ndaj ti e kështë më ratë. Tërë kjo funizim që e apë kresëve ti, vazhdimisht, edhe të siguran se nuk shterët, kur, i sigur ti, vazhda, a nuk e ushqen këdhëma për zemrën ton, ما اظلم الله جل وعلا، قدر شمس شو الله جل وعلا ذي متتيرا. قتل الله سبحانه وتعالى سور فاطر. نايت يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل. وسخر الشمس والقمر كل يجري لاجل المسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Allah Gjelle Ola thot, ju li ju në harë, e fut natën në ditë, ke natë dhe ma herët, ku është? Ka arë e fut ditën në natë, ku pëtëm, shkon natë, vjen dita. Kjo është më të mjeftur për e të të mu pushtet në ti, kush, kush e ka pas dhe i sëtë qita, dhe i sëtë, dhe qita, kush e ka pas? Kur, kush? Kur, sa dhe që kam pas pushtet, kjo ka qenë, në qka jashtë kërkesa e njerëzore, A s'kam pofë më zikur. Andaj Allah është taj që e bënë këtë. Pas taj, o se khara le kumë ka nështruar, o ka vënd shërbim juve, dilën e dhe hanën. Dilën e a godzën, dit me ditë me lypë pushim, mos më në në zekur, mos në bodit kur. Kur. Allahu e na ka nështru. Jo pëse na e i përën me dënëm dilën se se dalsat. Ku kje pëse Kje pëse u vënove. U dalë sot me dash, sot është dalë me dalë gjasht e zlit, je dalë në shtat ku kje që i sa apo? A tu ka vënu në herë e dili? A, a, psa mës na e këna imponu me dalë? Jo, a i thëtë se kërë, unë e u kom në shru Unë i kohonë që shtu me bojnë, a i s'ka qare pa bojnë. Kush e bojnë dilli që shtu? Celi i mërat? Ose hana me dalë? E këna pritë hanën e Ramazanit që sos, s'dullë hala. A Ose Ramazani as gati që ti dy muj po ngjinojm hala e shëvon. Ja skoksh. Aja ka thosë sahara lakum ash-shamsu wal qamar kullun yajri li ajalin musamma. Edhe të gjithë çarkullojnë lëvizin drejt një qëllimi të caktuar në një afat të caktuar. Sa është kjo gjithmonë që thotë. Andaj aja ka caktuar drejtimin, edhe aja ka caktuar afatin. Dhalikumullahu rabbukum. Ky është Allahu Zoti juve, për, subhanallah Çi ky është juve? O alledhine të dhru në mënduni, e ata që i thrasin pas Allahot, lusin pas Allahot, që kanë ata ndorë? Nuk është marë Allahot, të është më dhonë që nuk e kanë dhjelë, nuk e kanë hanë, nuk e kanë... Ja, ja, Kjo është lukës për ta mi dhonë, kësa përsa. Ma e më likun e minë këtë mirë, ata s'kanë asani këtë mirë, që ka këtë Ata nuk kanë pozim asani këtë mirë, sa është këtë mirë? është në i holë farës e hurmës. A ke pa, i ka të rëmë bërstilë, Eh, njëri më i hua lajke, po vëqë me bu pak me gjerës, që del një farë. një përësit, shumë jo nuk do këtë. Thëtë Allah Gjellewala, asë këtë këtë mirin se keni jopën. Asë farat hur më së më pështilni, jo di që ka ma shumë atëm. Kur që më tepër? Kaq, i ka svidu Allah Gjellewala. Në kuadrë të adhurimit. Lehu l-mulk, ati të kompushteti, apo? Përndaj, në kuadrë që i të kompushteti, e ka urnu dhjelën të bankështutë e ka urnu hanën të bënë kështu, e ka urnu djelin, ditën, natën të bënë kështu, se lehull mulk, ati të akumë pështeti. Ndërso, ata që adhurojnë diken të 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 pasë Allah, që kanë kuadrë të adhurimit ka përru, ma e likun, ata nuk posëdojnë, mulk nuk kanë në ta, asë sa një këtë mira, asë kanë në ta asë gjendora. Dhe shiko së përhona dalimin, apo në bindje, nga për në nështrem, për adhëm që du tjetë, mesneve, mes neve mes tjera. Për sa so është dalimi i madh mes Allahut edhe idhujve që adhurojnë pas Allah xhallahu ala a është edhe dalimi qashtu i njetë mes neve që adhurojnë ne Allah xhallahu ala edhe atyre që adhurojnë tjetër në kuptim të sakrificës dhe angazhimit me që na e kanë afruar pak më ngat atë Në Allah thot më im likun me këtë mirë kur subhanallahu nuk ka kjo përbuzje më im likskan kjo min këtë mirë as sa që ka domthonjë Në kështë me onë që nërë këta, as, as kash nuk kanë, e as më pak se kash. Ndërsa në ajtë të rënsurën, e në anë kebut, në edhe 17 Allahu Gjellë Gjellalë hu thëtë, ose para kësojnë surën nëhal, surën e begative, në imeteve, apo në ajtën, shtatë të tëra, Allahu Gjellë Gjellalë hu thëtë, o ja abudune mindun illahi, ma la jem liku, që ka shpejnë jem apo,

që në gjuhën arabe, kur fjala shejën, po, vjen e pashquar në kontekstin e fjalisë negative, lajëm likun, mohim, apo, në nënkuptën mohimin e gjithë gjëje, asë gjë nuk kanë ata, gjithë gjë që mund të jetë gjë, ata se kanë. E ju, padroni, o laja të të unë, e asë nuk pritët me bu në herë këtë punë, la, së kanë mundë si kur me bu, nuk ka puna që të sëtë se kanë, ja u ka mërë të kërë përshetin, veç nesër në kur të marëm, ju kalëzojmë, kur të keni marë, apë? kur, Apo, andaj, i tërë është nërë në lojë gjele gjele aluhu. Pa e shikojnë qështër e posedimit, e u dheqës, si e ka lidhë lojë gjele uale me adhurim, ja abudur e mindun i la. Pra ndaj, sa më të bindur, sa më të ushqyër që jemi me emë në lojë elmelik, më të i për duhet të jemi të ushqyër pasaj me bindin se vetëm ti të kanë adhurimin. Nga se në kodër të kësaj lojë gjele uale, ka fuj për adhurimin. Në kodër të emë ti el, el melik. Dhe kjo është ndikimi i parë që duhet të rritet gatishmëria, niveli, bindja jon se vetëm aty dhe vetëm aty dhe vetëm aty të kanë interdhurim. As ku të drejt, as një fjalë, as një shprehje, as një lëvizje, as një çerpik për kërkon se lëvizim. Në çoftë ka bëmë adhurimin pas për Allah xhelal xhelalu. Kur kshuna do kun amna Allahut el Malik. Do thash to ajë që i përmana janë në kuadër të, të kësaj. Allahu xhelalu ala gjithashtu Thot, në surën, e lanë kebutër, në ajtë në shëtë të mëjtë, të abudune mindun i lahi, la jem likune le kumë rizkan. Ata që i adhërën e Allahot, nuk u a kanë do rizkan. Që ka që ka Allah Gjellala, funizimi së për Allah me, me ibadet. Se njërë është i si të thush të nali ujën, bjenë se Si të thush, po, e Allah Gjellala shikopat, ju pi adhërani ata të cilët, me pas të anal, apo e ti pa dhuran. E lirë mu që ajë se ka, së të anal. E për ato që e ka, edhe së të anal. përse ti nuk ka adhuran atë atër. A në kanë kime dhuruat atër. Dhe kjo më dhësore me kuptu. Me pas njerëz në dorë funizimin. Sikurse, kurse, Allah Gjelle Ala në Kur'an. Në qësë njerëz në të kishin depot, qësë depot, apo, Çka kështu? Le amsaktum khashyat al-infaq. Kështu me anol. Para Allah me on depot e çive, ke çka ka me menaxhu ekonomistë të botës. Menaxhoni me depot e çillit apo ton. Për tok. Ju kallzoni kur me rashi, ju kallzoni kur apo me mill, ju kallzoni. Allah thot, kështu me atë rik dorën se tu ndaj po harxhit sa ton. Për njerëz. Me me Allah më dhan çive çka kanë tokë. E po ndaj u ka pak këtu në tuk, apo? Edhe më çeta po na tutën aftë. Kur jos kanë heq. Edhe më ato e tutën njëra, tanali, stalo, edhe njerëz i bujnë sej, i bujnë badat. E ngojnë dikon tetë pas Allah xhela xhela luaftë. Në ato çka kanë ndaluar, e këtu më radh. Për çfarë arsye? Veç për shkak të furnizimit apo. Për shkak të furnizimit, për shkak do të thotë të, të pasurisë. Edhe kjo pasuri nuk është vetë pasuri materiale, por edhe pushtet është pasuri jave. Edhe kjo është dorë të Allahut xhallahu xhelalu. Gjele me kon një mbret i sigurt, apo që kur para si harxhitet, edhe kur kurse me pushtetin, a ka më dhënë fuqi jashtë me me bu presion? Kur? S'ka më si, apo sa i ka dytë, kësot i ka sigurta. E Allah po i thot, çasoj që, që po i tutë është ti, apo dhe për shkak të asaj të pinëshosh diku tjetër, ato janë durt se dia e ke ditë ajo. Edhe aty në që ti po i tutesh unë jam kumdon. Pra e ku ka do të më kon kibla atë? Ku do të më kon balli i kthim? Kjo është thash ndikimi i parë që duhet ta përjetojmë ne kur flasim dhe kur e kuptojmë, kur përjetojmë, kur ta kujtojmë, kur meditojmë rreth emrit Allahut El Malik. E dyta që e kam pranë ditort është nga dikimi jam i el të dhëtë elmeni këtë këbesimtari është se i ashtën frikën dhe Allahot të dhëgjel. Nuk e lenë me konë, apo në kuptim si i pavarën, ja, është i ka, gjithë dhe sene e vetë, subhanë po dhe i Allah gjele gjele alhu, a i që të ka unë shpidin, ta është të merë, kur dënë të merë, për nëjë sigur që, disë nga djetarët bashkohorë, thonë, që janë të lamive shkencore, musliman, thonë, me ditë një riu, apo në qëfar pozicion e toka, apo so, që të të poble të telhyqë është, apo, gjumë i si merë atë natë, apo, për një me, Bota çdo moment është e e, e rrezikuar, ose pi komete, ose pi vullkani, ose pi murxu vet, çfarë Allah o... ka kurdis. Apo për më tregu se veç ai e Për ju që s'ka shtyllë, s'ka diçka që është e sigurt. Veç ai është duke e mojt këtë tokë. Në momentin kur ai e plehë bien. Për na E ku është shpirti i tij? Me ditë ti, për shembull, po Allah që funksionon shumica gjymtyrë organeve tuaja, apo sot të lëhiqen ka herë apo apo që vetë me pak çast diçka më vonu shkova atë. Se sporsh rahat kur Allah. Aptë. A nuk është kjo e kush e ka këtë dor? Me me, me sekonda kush e ka dor? Allah xhelalu ve ala. A nuk duhet të kemi frikën pak më tej për atë? Dhe çdo gjë edhe dë, edhe dëmin që mund të na shkaktohet, me që Allah e ka dorë atë. A ndaj populli hudit e ka kërcnu hudin me idhët e vetë. Kënë ti përna shërë idhët, qëta shkje pa që, po që gjithë ty, Si më, më thonë neve, a ju po folni për, për këtë? Tash kimë po të çka kanë me bota. Çu është të mos i lënë ata? Që Allahu xhelahu çka thot për Hudin. Hud, surja Hud ajeti 56. Popullu vetë kanë inna qulu illa taraka ba'd alihatina bisu. Ti që i don sa i ka fol mos a dhoni kë këke qëman, këke qëman, t t man, ka takon ti kë ka çmend. Kë ka çmend ti të skuqen mend. Çapo li pinëve. Pastaj kanë lyk për sebebin e çmenduris. Pse u çmend në mirë i kon? A ka inkulu illa tarak ba'du alehatina bisu. Të kan rroka për, për. shes zot na ton me diçka të pitkesa. A thoshim na mos i shoj që tash i bu i bu i lutem me çe bu. Çka ka on Hudi Alisam? Ne kanë përgjigjë në pejgamberin që kanë joft El Malik. Ka thon Hudi Alisam. Qala. Fa Hudi Alisam inni u shhidu Allah. Allah unë e kom dëshmitar. U e shhedu, edhe ju jo e dëshmitar. Edhe ju jo dëshmani. Apo? Enni i beri unë mimma të shrikun. Unë e përsëri, pa e shpalli dhe pa deklaraj se distancona nga të gjithë ata që i në duke bërë shirkjo. Përsëri, pa thëmë. Kjo reagimi im dhe i frikës, apo? Ndhe i kërsnimit juaj, që sa po tutë në. Apo po i kalëzaj që unë e krejta i hudhin bërlëk. Së kam bëjmë e të fara të. Pse? Pasë e thotë, mi më të e mi nduni, që i bëni shirë për salat, a zë gjelë të. Fe ki duni gjemian, thumë me la të ndhirun. Edhe të gjithë bëni bashkë edhe bëni kurtha. Thumë me la të ndhirun. Asë më sjapë si një afatë, kime po mas një avë jo që ta është, ta është më në meherë. Këtë në keni, me idhuj, me sirbaza, me faltor, me këtë që keni, këtë thumë la tu ndirun. Pastaj as mos më jap një afat bleq, mos thuj kin dy ditë afat më kthy. Hec ska afat, çitash më hera. Pastaj inni tawakkaltu ala Allah. As unë jam bërtit Allahu ta zgjela. Rabbi wa rabbikum. Apo ai është Rabbi. Ai është zot jam. Kush kujdes për sigurinë të më, sigurinë juve. Pastaj ka thonë ma min dabatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha inna rabbi ala sirat al mustaqim ma min dabe nuk ka nuk ka krijes apo nuk ka krijes e çe frejt e saj nuk jon dorën Allah ato që rafton ti mundesh me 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 nxit apo po kush e ka zinxhirin dor ha me ka du de ku do të më shku Allahu jalla wa ala ikon dor frajt e çdo njeriu nasi balli këta apo këto që janë të lidh الله جل وعلا يكون دورهم إن ربي على صراط المستقيم شكاكات برزية تنو تا تا هودا زام نروك تدريت على أنستوتنا سينروك تدريت بس هيك أظن هودا زام فإن تولوا نشوف سيش مون سايس تونس فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تدرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ e në qofë se i shmangën i këti uzime, atëherë, unë e kam qunë ven atë për shka e më dërguar. Nërso saj përket juve, jes të khlifora bi kaumën nga Bjenë Allah popull të tërë pas juve, mos besofë që punë e madhe, ju mytë Allah juve, ki bjenë dhe kretë atyra që besojnë. Andë e kjo në frikën, dhe Allah gjëllë u dhe frikën pozitive, që në kuptën në bështetin Allah gjëllë u ala. Përndaj, rahimullah, kur flet për tawakulin, për mbështetjen në Allahun xhela xhelalu është thotë se janë 10 shkaqe që ndikojnë në ushqimin e zemrës me tawakul. E para për ty është ma'rifatullah. Njohi Allahun të xhel. E jemi më duke fol për njohjen e Allahut me emrin e Tij El Malik. Në qoftë se edin se krejtë që ndurë ti, apo, a ka mundë si me kërsnu dikosht ja, që të rjashtë? Ja, apëta. A në qoftë se të të të. të, të. Se Allah të kërson me gjehlem, do të më apo se s'ka kush që thët më s'ki gale, s'on të nali për tina. Nësa për tira Allah për tëtë, unë e të nali për tina, ti më s'ki gale. Nësa për Allah gjele ula kush nali. Në e këtë du në ashtë në frikën dhe Allah gjele gjele në vëzni jemë. Në bështetin e te, sigurin e të, për balë tjerve, nësa në raport me Allah gjele ula frikën. Emri ti e melikë. Gjithashtu prej ndikimeve që priten, apo të ndodhin në qenjen ton, në zamërën ton, përfitimin nga mëni Allah, të lëmelik është, pas që thëmë se Allah i takon i tër tërë pushtet, i tërë sundimi, apo, atër Allah gjëllë ala, këtë dunja, këtë udheqje, e ka, e ka regullu me një sistem caktum, me një litë caktum, Dhe në qovë sa ati i takojnë të rëpushtet e rësundimi, atërë edhe ligje dhe sistemi që e ka vendosaj, në këtë tokë du të më respektu. Që shko mundë zimë, i të rëpushtet e rështet e rështet e rështet e rështet e rështet e rështet A është kjo reflektim pozitiv në përmallë të jemni? Ti e, ty të kina këtu këtë parin, apo, është ti veç rrë këtu. Na, qëka dojmë bojmë? Kjo pa të se është kundërshtim e këtë emë. Që se është sunduësi, atër edhe legjit i duhet të sëndon. Në qofë se aja është që i tërë pushtit e ndunë e ti, apo, atërë duhet që gjithashtu të instalohet në këtë pushtet legjit i ti. E sërë në zinë dillë dhe zinë deruar, apo. në zinë dillë, në se ajo është duke, duke në zinë si pasu e legjit e lojë e lewala. Sërë të të mërë shfrym, apo, kjo është duke, duke në gjasë si pasu e një legjit e lojë e lewala për frimarje, Sa ardë të sheti, diqka. Kjo është duke në gjasë i e një ligjit e Allah Gjellë Huala. E kështu më radhë. Gjithë mund duhet me të kujtu se aj aspekt ku duhet zbatot ligjit e Allah e që më është besu mu që tu pa po qalojmë nëpër. Se ketë perfekt të shku apër. Ketë të shku perfekt. A ka diçka qka mongu ati ku Allah e ka marrë përsi për me, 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 me kon ligjit ti? Ja. Nata po vjen, dita po vjen, apo shiju po vjen, apo shiju po vjen, dimni po vjen, vjesa po vjen, vera po vjen, nata, ditë po këtë po vjen. Kto e ligj Allahu Azza wa Jalla? Ai ka vënë këtë ligj se po shkon. Dërsa zbatimin e ligjit të tin tok, duke filluar prej vetes ton, familjeve tona, pastaj rrethit dhe shoqnis, këtë na ka lënë Allahu Jalla wala neve si sprov. Jo pse është në zonë dikon e krymoni i dhe apëtën. Allah Gjellera nuk zihet apëtën. Ma dje, me këthy në rafshë njërzor, a është ma letë me ndru ditin dhe natën dhe me ditru dilin, me nëzhe e me dalë e mu largu, apo a me instalu një sistem të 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 familjen tonë, së të e mashtirë, në rafshën tonë njërzor, e para është mashtirë, Allah, që shkëtë ushtë e dilit në dil, me bu mësë dal, me dalë, më qëka i banë? Nëse në familje me bu mësë me zbatu ligjën, Allah, gjele, ora, ki i banë? Ki i banë? Ki fmive tu, i banë? 7 vjetë ka thonë pejgamerësën me urnu, urdhën, Hurë dhe më falë. Dhe të vjetë me rejka pak. Se së zbatu të ligje. Se ndore ki. Përndaj, emle dhe të elmelik, duhe që të ushtjen zemrën tonë përgjëtsin. Dhe shë e para, adhurimin. E dyta frikën, E treta, përgjëtsin që e kemi për të zbatu ligje Allah Gjelle Ula në toka. Ka sa e është mbreti. A e është udheci. A e është përset mbajsi. A e është sundusi. Përndaj edhe i takon që ligjit i tjetë, në, në tokë mrena mundësive që i kemi, duke filluar nga vetja jonë, e familje tona e pasaj të ashtrim këtë mundësi dhe po nuk kena mundësi e dhe. nuk jemi të amnestuar, dikush kush ndonë se që është e halifës, unë së me e bukur që e bje zotin e halifën, apo të në së mundësi me pru halifën, apo në meke, a kemë mundësi me, me halifën shpetone, me vendosë që ka kanë me këqyrë thmija në televizor, me vendosë që ka me shku gruja, me vendosë që ka kome, a kë mundësi, a kemë mundësi, Po, komo zë sa në ka ik treni se edhe vet i na kon larg, e po duhet të punoj për kët. Do të punoj për kët që jo më pyet na shtëpia tona. Ju jo t'javim për shtypin familjes se tash ndaj na bë më më burra, tash do më jo për kët punë. Po të instalohet ligji i Allahut xhelalu ala. me instu familja, ti je halifja apo edhe ata janë umetit, familja jote. Çfarë i kiti? Ti më shtak i murin gjallë mul khiyam apo. Si çdo pejgamber dal në moment në vetë apo? Cili është momenti yt? Familja jote. Ti dal me ta jo mul khiyam apo. A ti vesh për takim u vet? Për ai që ti instalon, që ti insistojmë ta instalojmë pushtetin e Allahu xhalla uala. Në çonse në çonse nuk pyetet Allahu në shtëpiet e muslimanëve, ku për të më pyetë Allahu zënia. Ha? Ku për të më vet? Në çonse Allahu xhalla uala nuk pyetet në zamrat tona. Se ka hala dikush që dirigjen ato zemra. E ku për të me instalu shëriat në të nga Ku? Subhanallah, nëse mund me bëni krasim, sa për meditim, po du me cikë këtë rast, hadith i pegamerit s.a.s. që i avlen me meditur dhe thi në kuatët të sa që po flasëm. Hadith i njërë i ushe i bënnun, apo, kër Allah e ka urnu, mu së në me hi, në Palestin, ka, u dhullu veçheni, Në kur të rriçlir hoc ska dash me 4 dia të kanë mbrëll. Po është për pjesë ska ndes ka po shkojt. Dhe sa u pastru ajo ajo ajo, ajo, ajo gjenerat e frikacakve, e e e e e apo që s'kan pas guxim as me hin der, që Allah i ka ne me çu dor me armikun Allah ta zgjet. Gjenerata çuçorë sfitojn kur. Ata që s'kan guxim me hin der, Allah i thot brellni, shëtet në për tok dikon, do të marrë të tjerë. Që nuk din çka për buzën e çmimit, po jetojnë me kanaria dhe me ndër. Ka ardhë mas 14 vjetë dhe ju është e i bënë edhe i kam ledhë milletin. Shikoha, për me hi, ku? Me hi veç me një qytet. Me një qytet, kutsi, që e ka ndërtu Suriman e apo i ka thonë Allah Gjalloha me Davud në shumë. Hen qëtë, që këtë duhet me qëllungë qëtë venë, Allah për një venë, i kam ledhë milletin afton, edhe i ka thonë, të shkikë 14 vjetë Allah. 40 vjet jam mbredh, 40 vjet ata do të thotë çdo ditë kam përjetu idhcin e dështimit të mosbatimit të një urdhni. Do të thonë 40 vjet. Kta është dash, mas 40 kur ti mbledh ju sheh ai bënë më thon çora. Allahu në rregull, ku do të më shku? Ço çdo të thonë ata me ragu. I kam lidh ju sheh bënë dhe i bunu, ka thonë njëri nga këta tri njerëz më zvien mas me jepën. Që është hala ka kësi njerëza? Njëri nga këta tri njerëz më zvien nga mas me jepën. Të kushën këta? Njëri që është martu, apo, ka bo akt, hala së shku të gruja vetë. Jo, kjo e ka menën të gruja. Kësi njerëz që i ka menën të gruja më zvien me mu luft. Se këta sune që si shëriatën. Shka, a i që ka metë atje sun vjen shëriatën. Suhi e lojle që kanë njërë të gurevat atje. Tani, djenë me njërë. I dyti, ai që e ka ndërtu shpina, e ka ndreq, halo suhi në tapëtën. Kë i kom meta tje aftën, të shpia vetë i kometaj. metaj. Halo, kë ka që shdo, këtë kjo sobe, që shmërin kë ka oqe, të si e për luft të lopë, të si e për shëriat. Rën njërën shpetonë, tani i dalim atje aftën. Sa so, ka që si që kërti qesëm nga për apo nisëm më klasifikuam të. Allah në rujë. Ai nuk i saluaj seriozisht, e shtëpia e lan zamrë, gruaja në zamrë. Ka i të gullumoj që mua dëna seriozat më po. Jo vëlla, më zvoj seriozat. A bër çekim? Që zon e po na skokë, jo bër çeki. Më pas kallzoj se në këtë gjë nuk bëhet atë. Edhe e treta ka thonë atij që shikoj ku e ka pru, subhanallahu, ju shej bunoj me vaje ka po këtë punë. Ka ai që do të thotë pret mi dal zogjt, pulat, mi buvu, apo ose mi mi mi, mi pill lopa, apo mos vjen. Se i ka me të atje sa so voja qëtë, sa so vici, oj, asë i së vinë më luftë, i ka me të votë, e të lëptë, e të vicët, mos hajde. Po aqë, ju me të një grupë i vogë njerëzë, da ju kjo përshka grusë, kjo përshka të lëpëve, e vove, kjo përshka, a po, përshka kë shpisë, ju nda halko, një grupë i vogë lë kanë shku. Që kërë kanë shku, ditë në gjuma kanë njëftu apë. Ka qenë duke përnu dili, Dhe sit ka për ndodhje të bënë se ka qenë haram me luftuja mosapt, ditën e shtunë. A kanë gjithë duke fitu? I ka thonë dili t'ju shë e bënun. E atë herë dhe dili le vizë me gjeshtë. Kur sa bura që e kanë qëpra zërën për dunja, sa thonë. Kanë dalë me nxalë shëriatë në Allah Gjelle Huala. I konë, enë ti me emura, vë anë më me më emurë. Ti po. e urnu me po, po dhune me urnu. Ti e urnu me përendu, po, po unë me urnu me shti shëriatën që tu aftën. Prit pak, te te kryu e aftën. Edhe është nalë dili s'ka përendu. Ka hadith, kjo hadith është sahim, Bukhari. Dili s'ka përëndu, te te kryu në punën, prit pak, dili në olet apëton. Kër ka kësi bura që dhe e kanë zidu njën për zemrë, dhe qëlimi të në është instalimi i shriot të lagja le gjelali apëton. Mirë po, në zemrë, apëton, një qimi hisë i kemi, apëton, personale, individuale, teke, dëshira, për karjerizm, për pushtete, për gjitha, apo, e dune me në unal armikus në olet, kërkush në olet, asë në olet të në hongër. Jo ti çka tjetër, kur kur s'nonë ta, ne mund digjë ata. Ma kur të nxirsh pe edhe me emrin Allah El Malik, sa ti ta kom pushtetin, dikush tjetër në po të më amor, apo thon, na do na me vendos kët pushtet, aty që i ta kanë. Wallahi Allahu Jellal wal Akum na ndihmoj. Për kjo është kuptimi i emrit El Malik. Aty ta kom pushtetin, duhet më sundu për ai pushtet. E çfarë kuptimi ka El Malik? I tërë pushtetës i ti, e shpit nefës është e lëmelik. Ku prët me kondi me lëmelik prapë? A e duhe që të insistujem që mësë pari lë vetë atë në tjetë me likë. Të duhet me thonë mësë pari, këtë këtu ku të luftash, ku shë dënë këtë dilni, ku e dënë... Që është me... Që ka fullaj me milet, ti më janisë me fullë me vetën tonë. Që të fullan dialogu, me vetën tonë. E, kur të krysh, dilë të një thush. Familiarve, e thush tjerve, e kështë më ratë. Po zemë apë të dunja, të dashuri, apo? Për, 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 shtet, për, karir, për, amen, për, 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 Kështu sfituat. Kështu zvesh riati. As të shpejë as kurkon. Andaj nga përfitimet që i fitojmë nga Allahu xhelalu el ka është se duhet të instalohet pushteti i tij. Sistemi ligjit i tij, xheriati i tij në tokë duke filluar tash nga vetët tona fillimisht e familjet e tani deri ku tjavat mundësia që të arrijmë në mbrana jetës që Allah xhallahu ta na ka na ka dnafën. Përndaj, edhe Yusuf a në takimin e para, po, që ka pas më atatë bërgost, mundësia e parë që ka pas, në këtë një bërda vetë në bërg, ka qenë e përmendur edhe kërë realitetet të Ma ta abudune më ndunë illa esman, se antum të muha, ma nëzër Allah biha më sultan, inil hukmu, illa lillah. Inil hukmu, illa lillah, I të rjukim, pushrit, Allah, Ala, e tërgjykimi edhe pushtit të kanë të malla gjëllë uala, gjitha këtu e në Kjo është kërkeset të hujtit e emnit Allah të lmelik. Apo? Këtë e ka onë në burgë, Jusuf Elzom. Hera e parë për ishe njerës, për atë më sëharani, i një hukumu ila lilla. Amara en la ta illa ila ija. Ka urnu që kjo që i të kanë pushtetit, ka urnu që mës të adhruat asë kërë Dhali ke dinu në qajim. kjo është fej stabile, që ës që është të mesi kuptime stabile. Në që të nëzirin këtu, këtu kuptime nga këfi, nuk ka ma stabile. Dhe se me s'jel si stabilitet, s'jel si destabilizet. A me këtu kuptime ta, ta uhidet, ta ta po, tuk, Rahatije, qëtësije, të uhidit dhe të dërimit të lo gjelleora, po, bjenë stabilitet në të u gullave. Rahatije, qëtësie, të nëtë mirat. Nga se jashta, jashta asaj që njështë ka mundësi me bo. A është të shku krejtë mirë? Po, ullave. A u kënatë me dillë nuk u kënaqim me hanë, e me shijim e tanë, u kënaqim. Apo, pse janë të funksionuar në botë ligjit Allahut dhe vala. Këta që po hiqen kumash për shkak të kësaj mungesës, se po mungon edhe çka kjo, çka kjo tjegull. Apo nuk po zbatohet ligji i Allahut dhe vala në tokë. Andaj na duket vujt. krejt njerëz, e, e kafit, Edhe kaft e, e ngrata po hjekin për shkak të mosbatimit të ligjit të Allahut dhe xhelaluhu. Edhe bimt, edhe toka, këta ankohen Allahu dhe vala për për keqëbërin e njëre që e bënë në tokë. Nga ndikimi amit Allah Gjallahu Ala, Gjallahu Ala, El Malik tekni është se na bën që të lidhemi më fort për Allah xhallahu ala. Na bën që të strehohemi tek ai. Na bën që më shpesh ta kërkojmë ndihmën e tij, ta kërkojmë për e tij, ta kërkojmë strehimin e tij. Dhe kjo e gëzon Allahun xhallahu ala shumë. Ti për shembull shpëton e kurin. Apo edhe ndodh që fëmia friksohet dikon apo. Edhe nga ante të japta. A kënaqesh? Kënaqesh? Apo se po ta bëson ti, apo po, ka ka diku më marr më ushtrehu apo. në korobi i ik pe tutave, frikave ndryshme, krizave, kështimeve ndryshme ku ik ta ai që është el Malik. Strehu te kaj. Elip mbrojtën e tij. Elip për krajën e tij. A nuk zot Allah xhallahu ala Gëzohet kur e shes e ti pa e dëshmuar praktikisht nevojën që e ka për Allahu xhallahu ala. Ne sa kom vënë Kur'an që na ka mësuar Allahu xhallahu ala që të kërkojmë mbrojtjen e Allahu nga kush nga shetani i mallkuar. Ma di çdo lexim të Kur'anit themi sikur a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Pse? Pse do të më lexoj fjalën Allahu xhallahu ala e armikun e Allahu nuk e gëzon kjo. Dhe i vetmi që mund të na mbron kët rast nga ky armik është Allahu xhallahu ala. Handai Emni Allahu El Malik në mëson që më shpesh e para dhe e dyta në mënyrë pak më cilësore, jo vetëm ashtu të mugeot. Apo po në mënyrë pak më cilësore, më kualitative ti mbështetim atij, të, ati, të kërkojmë për krahet i tij. Jo vetëm të themi a'udhu billahi minash-shaytanir-rajim, pse duhet të them. Po ta lidhsh me Emni Allahu El Malik, po them a'udhu billahi apo <laughs> El Malik. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut që është El Malik. Minë e shëjtani rajim nga shejtani që është rabë i melikut. likët. të thushën këtë kuptim, apo, sa është të dalim pas i madhë. Sikur që a i ka thonë, në zonë vetë, që ka bëhatë përimin, e një orë që e kemi përën dhe apo, ka thonë, në qovë si e në duke kaluar, pra një tufe delesh, që i ruan këto dele, apo, në të tëtë, një tufë tjetër qajsh, 4-5 qenë sharet, e runja tuf. E ti do me kalu, ata të vërsulin, normalisht, se me ndoj që do me kap delen. Ka thonë, qysh kalen jo, hajtë të shumë aftësi dhe shkaftësi në juve. Dhe kam përmen në zonës, apo, lëllë e mënyre. Une i bi kësaj dhe shkoj kështu te ma shpejt e në ato, ka thonë, kursen e vetë nga gjitha këto. Zidhja me mirë, me përstash më është, thuj që banit, ma i qatë dhe i të kalen jartën. A e sigur për saj, a e rrëmë, thotë, unë e më të i maqë, përshë, ka lëtë është lirë. edhe në këtë dunje, sa ka i vërsul, për i këtëme qenëve që dojmë të vërshullë, shëjtanëve, të lifara, për. Ski nevoj ti me bo eksperimente, apo masat të sigurisë në ndërmarë. Jo, thuj ati që është elmerik, ma i arab dhe ka përsej. E thuj punë, shumë thjeshtë, a i ka ndorë, a i ka ndorë. Për në këtë bënë që ati të lidhësh ma te me te. A i bënë që, kjo bënë që të kërkash strehem më kualitativ. So, nuk po thamë që nuk kërkojmë ne, po kërkojmë kërkes më kualitativ e të këti strehemi dhe kësoj përkrojnë nga ana, nga ana jonë që kërkojmë të, kërkojmë të këllahu subhanahu, subhanahu të ala. Tjetra që duhet ndikoj e që është ndërlit dhe me pjesën e partë se sekëm atje, është se pasë që Allah Gjellewala është melik dhe depot e funizimit, të gjitha këto bëjnë pjesë në pronën e ti, në pushtet e ti, atër kja është të mbindje në besimtarit apo se funizim e ti nuk e ka asë kush në dorë posa la gjele gjele lu. Dhe kja e bëjnë besimtarit në pasaj që të ndikë vetëm kënacinë e Allahu të bare këtale dhe kënacinë e asë kujtë miftyrë tokës, heq, nuk e si kush e cika dhe ma erët, dhe nuk e friksan asë kuptim të rizkët. Nga se dinë se e ka ndorë, el-melikë i gjithfuqishëm që, që është edhe rrezak që do për të mësojmë po për këtë është rrezak e po para para rrezakut të Malik se rrezku është në kuadër të mulkit të Prandaj Allahu xhalla xhala ni ka gjithë ndorë dozën. Sikurse ka kërku Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu një këshill pei Aisha radhiyallahu anha. Edhe Aisha çfarë i ka thënë? Kan Aisha radhiyallahu anha ayatë e ka marrë mend pe pejgamberin e është se kush e kërkon kënaqësinë e Allahut duke i hidhur njerëzit, edhe në qoftë që në llogaritë e hidhrimit të njerëzve i fiton të dyat. Nga sa Allahu bën që të më kujtohet me të. E kush e kërkon kënaqësinë e njerëzve në llogaritë e hidhrimit të Allahut i hub të dyat. Edhe kënaqësinë e njerëzve, edhe kënaqësinë e Allahut që lajë lajë. Andaj depo të funizimit, funizimit material, të autoritetit, të poshtetit, dhe të qëka të qoftë, janë në dorë të Allahu Gjela Gjelalu. Përndaj, Allahu të barë e kotala, këtë pushtet i ap ati që dënë, dhe i amer ati që, që dënë. Në qovë se të ka dhonë pushtetin, si pasoj e respektimit të knacisë të ti, në dihman dë të shmëllën në heret. Në qovë se të ka arë pushteti, autoriteti, që ka të qovë, furizimi, risku, për mes rrugës që a i sështë i knacun, e të ka dhonë, dhije se me të për dënën dë edhe po të lemra se kom e dënu në ahiret. Gjdo që vjen. Pra ndaj, Allah Gjallu Ola thot, wa në stëdërigju hum min hajthu, la jeshë Ne në stëdërigju hum. Pe i qkaasht, ka nuk e jetojnë. Qëka është isti dëraq? e kam pyjt i më një abasën qëka është, ka thënë, me, me të furnizu, ndërso të ti vërdimisht bënë gjënoha. Apo? Qëka është isti Se dëraq është me zbitë poshtë. Apo? e istidraj është me tjo është zbet për këtë poshtë. Apo, duke e tjo të si shesh ka mirë me të thuj qafën poshtë atje. Me çka? me të mira, me begati. Kjo është me keqa që dikujt do mund në udhë dhe bila t'i i vjen nga ze për dënimi për begative. Kjo ndo të si pasoj e qafët, si pasoj e kërkimit të risku dhe të funizimit, jo nga rrugët që Allah Gjellola është i knaqën. A i ka mundë si me ardhë, i pa fitore. Ma mirë kërë të me qenë më smarë, vëllaj, ato. Bërë spaku, të kishë Allah me anë ati e latif. Një për në qënë të ka dhonë, apo? ndërsa ti, jenë mëkat, duke kërku me më mëkat, duke kërku përmes mes hidnimit e Allah Gjellewala, ka mundë si marë. A në qëfë se vjenë, mëse konzdo fornizim që kimi ju gëzu, asë dunja së në heret. A në kjo është një pëj dobive që duhet كيمي parasites بلزنا رواحنا ذات تكملات الله جل جلاله القرآن من سورة من سورة هود جل وعلا هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا Ola in kulta inna kum min ba'di l'mauti le e kulun në inna hadha le sihrun mubin. Aja që ka kryuar qëjt dhe tokën në gjashdit, o kane arshuhu alel ma dhe arshë ti ka qenë në bi uj, li e bluve kum që t'ju sëpërvan, e ju kum ahsënu amela. Ane keqka ti ka e palau gjallahu ala, keqka mer, keqka jap, keqka do të e ke gjitha këtu janë në kuadrë të ligjit të sëpërvost. Në kuadrë të ligjit të sëpërvost. Andaj në qovë se Allah Gjelle Huala të ka marrë di Si pasoj e përmbajtës të ndë nga harami, di e se e ke dhonë projimin. Në qovë se të ka dhonë Allah Gjelle A'la, si pasoj e shkeljes se haramit, di e se ke dështu në sprovë. Andaj halalit dhe harami nuk vendosin a ki me marrë, a s'ki marrë. Ato e në ligje, që kërkohet për të të, të, të respektanë. Po nuk do të thotë se mos respektimi apo nuk kupton privimin. Jo, nganjëherë mos respektimi nuk kupton dhënien. Por dhënia e kësaj radhe është më e keqe se më të privuap. Pa një këto do një të kuptojmë në kohën e Amtit të Xhelalu Ala El Malik. Gjithashtu për ndikime të këtij amni që duhet ta ketë tek ne është pasi e kuptuam dhe ndëruar se i tërë pushti i teknologjisë së lavdës. Dhe ajo është për norë çdo gjë. Atëra e kuptojmë ato që çka më herë, dhe vallai këndërim duhet të punojmë shumë se krejt që ka kemi, krejt kemi ne në është dhe në, në shfridzim dhe në huazim. Allahu Gjallahu Ala, ta ka dhoni begati, prejt me ja këthy këtë begati njesër. A ke shfridzu? Po. Prejt me ja këthy që shtë ta ka dhoni. E paramdo njerëzit sot, bëjnë dëmtimin, dy rafsh në begatin. Edhe e këthejnë begatin të dëmtuar, edhe e këthejnë të keqë shfridzuar. Apo, dëmtim dy feshtë. E që pa dushmë për këtë, i ushtuat dënimi të ka lojën levala. dhe kejtë që ka ki kurës është të jotja. Apo. E dhe kur këtë, këtë të kuptë njëri pasaj, që ka ndikon të kaj? Ti shtohet me një apo madhësia? Madhësia e shtohet, se s'ki, s'ki kurë gjë. Pëllaj, si kur se cikë edhe merët. Si kur saj si që ka miliarda, apo, miliarda i ka të deponuar në për banka, si kur saj që nështë një euro nuk e ka në gjepë. Të ka lojën të dytë njëtë. As njëni nuk është në kuptim njerëzve që thojmë më i rrezikshëm, duhet më rrit ti më shumë te Allahu xhallahu te dinë rob, abid, rob te ti apo ja merr ti e ja pa ti apo. A ne këtu do të na shumë modestin, keq çka të fitojmë këtë dunjë nga autoriteti, nga pozita, nga pasuria, nga të arriturat, nga suksesi, nga fama, keq çka kena kët botë, duhet na shton modestin më tepër Po, po njerëzit me xhelet apo sa so më tepër kanë ngritin kokën më lart. Duke mendu se këto janë të atyre. Sikur kur thotë më kajim e rahimullah, Allahu Gjelle Ala i jap robit. Dhe kjo dhenjë është dhenjë interesanta, apo i jap duke i mundësu shfrydzim maksimal për balës e begatije. Dhe kjo shfrydzim dhe kjo posëdim filan të kënjëriu të ushqen me në zamërë e jam jashtë. Si kur se, dikush me talon për shambull një, një mal edhe stalip. Në ko, fillon njëri mosit si me koni tina, pëtën. Po s'pe lëpka, po gajte ka arru, e jamja, edhe tani një e jamja. Dikur, me mu e jamja lip, fillon me polimizu, e jamja është. duke e jep, malën që e di që dikur që e ka dhona, pëtën. Andaj, Allah Gjellewala, nuk ka dikur që i delë gjyqë me te, që gjykan, është e jamja, është e jotja, pëtën. Apo, me dalë me Allah një mërë al të jamja, robë i thot, e jamja o kon, Allah për një jamja o kon, në këja me gjithdo kështë e kuptën e kujna kënë. Ja çka u kon. Madje njëri momente të vdekjes kujna e kupton këtë kuinë ashtu. E kupton se s'ka asgjë me veti, Do të marr kurrë me vete. Prandaj gjithashtu kuptimi i jetëm të Elmeri thash na bën që të kuptojmë se këtë çka kemi, kemi në shujtzim dhe gjithashtu të na jashton modestin për Allahut të bare këtë Dhe e funit të thema, është, të temë është ta shuzim këtë emër të Allah Gjellewala që të thirim Allah me këtë emër, të lutim Allah Gjellewala me këtë emër. Dhe lutja me këtë emër është përshjet në dy lojët e lutjes e din se lutja, duaja e është dy loje, dua e el në apo edhe dua u li ibadet, apo dua u thena, si kërë që ka Një lutja është lutja kërkese, lutja që përmban në vetë nësaj një kërkese aktua, dhe lutja që përmban në vetë nësaj dhe të të falenrim dhe madrim dhe Allah Gjelle, ola pëse s'ka kërkese aktua. Të dyja të lutja, andaj lutja e adhurimit, lutja që nuk kanë vetë nësaj kërkese, e që mund të bëtë me këtë e më nështë të shumëta, që ka në Kuran në hadith një për tjune, fjallë Allah Gjallahu ala në surën Ali Imran, kulillahu me malik mulk, mulk e l-mulk, tu të l-mulk e mën të kjo dua, e s'la po të thuaj, o zotim, dhe në thire, me këtë amën thire, dhe pëhaja ati këtë pushtet, dhe këtë amën, dhe se vetëm aj mund tjep pushtetin, pozitën, autoritetin, famën, pasurin, kujtë dënaj, dhe aj e merkë gjitha këto për kujtë Fakti që ti e thush këtë për Allah Gjellewala, është lojlutje, Por lutje që s'ka kërkesë. Lutje që përmban vetën e vetëm falëndrim dhe lutim dhe Allah Allahu xhallahu Kulillahu me malikul mulk. Thuaj o Zoti, malikul mulk. Ti je posedues dhe pronari i tërë pushtetit. Andaj në bazë të kësaj tu til mulk men tasha. Ja ja nga ky pushtet kujt të don sa të don. U tanziul mulk men men tasha. Dhe ja rëmban, ja merr pushtetin kujt të don. U tuizu men tasha. Dhe si pasoj e këti pushtit e është se ti e ngrit të izzu me në të sha, e ngrit këndën, o të dhillu me në të sha, e në në dhe e përbuz këndë të dënë. Bia di ke lëkhajr, dhe duat e tua është të remira. Inne ka ala kulli shenë qadir, dhe ti e për gjithë dhe gjëj mund shumë. Gjithë shka mund shumë bote, qka të dënë të i banë? Dersa, loj e dit i duat, duat kërkesës është, me kërku i Allah Gjellë Vatishka, është lutë që ka nërë nga pejgamberi sërë Allah, se kurse është, e një lutja në lutja pejgamberes sallallahu alaihi wasallam në hyrje të namazit të natës nga nganjëherë ka thënë, "Welakal hamdu ente maliku ssemawati wal ardhi waman feehin." Kur të dua më më të jonë e ka thën kët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Welakal hamdu ente enta maliku ssemawati wal ardhi." Tu i takon e tërë fundërimi, ti je meliku. Apo ai që i takon pushtetit të sundimit i qeve dhe i tokës dhe asaj që kanë ta. Dhe pastaj ka kërkesa për falet mëkateve që mëran në fund të lutjes. Pastaj gjithashtu do thotë ka hadith në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që ka pas tradit nga njerë me e thonë në fillim të namazit, dua au në stiftah, lutja hapës namazit, si ku se kanë subhanë kënë, apo edhe këta ka thonë, pekamberi sësëm, Allahum e në të lmerik, la ilaha illa entë, entë rabbi, wa në abduk, ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا فانه لا يغفر الذنوب الا انت قد في بيغام اللهم انت الملك او تي الملك تي سندوسي تي الملك ما ما يرات لا اله الا انت نك مردن تعذرت اشكوش بوستي انت ربي وانا عبدك تي زوتيم أون نيام روبيت فاستيكون ظلمت نفسي اني كان بر بادرسي fa të bi dhembi. E pranova më katën tim, andaj ma falë më katën tim, nga ka se nuk i falë më katë asë kush pas teje. Andaj pegameri së sërme ka përdur këtë emër, në të të Allah Gjellewala, kur ka kërkuar, diqë pe Allah që nuk mund tjep asë kush pas Allah. Falë në më po shtetin, autoritetin, këtë së njep asë kush pas Allah Gjellewala. Andë nga një dhe ne kurim për balë svidave, ose probleme madhore, apo që mund ai që ka çdo gjë ndor me me zgjidh, mund të dërtojmë Allahu xhelalu me Allah, Gjellem, këtë emër El Malik. Kë mund të dëllojë Allahu -la ishme. Çë mund të përzihet edhe mendoni emrin tetë të, të, të Allahu xhelalu wala. Për shembull se sigurisë ka më herët Malik Muqtadir, edhe është Malik dhe është i gjithmonëshëm dhe gjithfuqishëm. Ose Malik Rahim, me përmend me kombinim me emrin Allahu El Malik edhe e, El Rahim. Andaj përball problemeve të ndryshme, përball kërkesave që s'ka mundsi as kusht të, të plotson, as minimumin e saj, Për shembull, sot ka mundsi dikush ble nga pasuria me të jap diçka, ka mundsi. E pa ka mundsi dikush në gjunat të vogël me ta fal. S'ka mundsi. Ne kur për përball këtu në kërkesave madhore, që s'ka mundsi as minimumin e saj as kush me ta dhon, preferohen kuadra e kësaj të përmend Amli Allahu Jellal wal El El Malik. Ose sikur se e ka përdorur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prandaj nga dikimi këtij amri që të dimë edhe ta thrasim dhe lutsim Allahu Jellal wal për këtij emri si kurse në kam su Allah në Koran, dhe vetë pejgamberi së rrasëm në hadith, dhe ne do të të përdorim këtë emr në kërkesët e ndryshme që i kemi gjëtë i të sunë të përdeshme. E lësë Allah në manuar që në ushen zemra tona me dëshuin dhe ti, me mendim të mirë për te, me njohje ndaj ti, dhe me jetë të këndshme dhe të bekuar në këtë dunja dhe shpëllime në botën tjetër. Allahu i shpëllit për vëmenjën dhe për sabrën, me ka që për fund, dilë në ashme si kur që nuk ka dhe gjerat, përshka këtë bajramit e vazhdojmë sot djavin inshallah me lehen Allahu xhelalu ala. Allahu e Sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallallahu